Partia Socialiste ka mbledhur grupin parlamentar, i pranishëm në këtë mbledhje që zgjati rreth 30 minuta, ishte edhe një herë kryes socialist Edi Rama. Në mbledhje morën pjesë edhe ministrat e rinj të kabinetit qeveritar, Ervin Hoxha, ministri i brendshëm, Petrit Malaj, ministri i financave, Piero Vengu, ministri i mbrojtjes. Emrat e ministrave të rinj u njoftuan nga kryeministri Rama gjatë fjalës së tij në Kongresin e PS-s. Rama kishte një prezantim më nga afër me anëtarët e rinj të kabinetit të qeverisë. Ndërkohë, kjo është mbledhje e parë që Niko Peleshi zhvilloi me grupin parlamentar të Partisë Socialiste si kryetari i këtij grupi. Mësohet se gjatë mbledhjes Rama ka pasur kritika ndaj disa deputetëve, për të cilët ka thënë që nuk kanë përmbushur detyrën e tyre dhe ju ka kërkuar angazhim në terren dhe në jetën parlamentare. Ndërkohë, shtyr për një moment të dy seance posaçme plenare që ishte parashikuar që të mbajë ditën e sotme në orën 18:00 për miratimin e emrave të rinj të kabinetit qeveritar.